Mirëmbrëma shikues të nderuar të emisionit Amelia këtu në televizionin Llapi. Sonte në studio kemi të ftuar Bleta Çehaja, aktiviste e shoqërisë civile. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në emisionin Amelia këtu në televizionin Llapi. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Të dashur shikues, ne sonte kemi për të diskutuar pozita dhe roli i gruas në Kosovë, posaçërisht për komunitetet të cilat jetojnë në Kosovë. Po për të diskutuar më shumë për këtë temë, gjithmonë kemi aktiviste të cilat çdo herë e mirë me aktivitetet e ndryshme, mirë po sa i përket grave të komunitetet, është juriste Bleta Çehaja për të laboruar më shumë se sa po përfaqësohen gratë e komuniteteve në Kosovë. Atëherë, mas pari faleminderit për ftesën dhe për të folë për këtë tim, është një tim mjaftë gjatë, mirë po do të mundohemi paka shumë i përmbledhën pika kyqe. Nëse flasim në përgjithsi jetën kosovare, atëherë në përgjithsi pozita e femrës në vendimarrje nuk është edhe aq e kënaqshme, sidomos në përfaqësimin në institucione publike. Kjo vjen për faktorë të ndryshëm. Mirë po, nëse flasim për komunitete, atëherë kjo është akoma ma e dukshme që të le në një gjendje për dëshiruar, për shkak të kushteve tyre socioekonomike, tu i përfshi ato dhe tu marë parasysh që numri i femrave për të vazhdu studimet është pak ma i cekt, mirë po edhe ato femna që përfundojnë studimet nuk e gjejnë veten në për institucione publike ose punë tjera ku adekuate për cilat ato vetëm shkollohen. Mirë po, këtu ka edhe faktor tjerë. Janë edhe disa rrethona tjera ku një masë të në pavarësisht që arrinë me u shkollu ose janë disa faktor tjerë teknik që e prishin ose e pengojnë pjesëmarrjen e tyre në vendimarrje. Në fakt, kur flasim për gratë e komuniteteve në Kosovë, do të thotë, a ka pasë ndaj legjislator e Kosovës që ka kalu ndonjë femër për të përfaqësuar komunitetet në Kosovë? Në qenë se të tjetë shamë? Përgjithsi, Kosova ka ligje mjaft mira, mund të them me gojen plot që Kosova ka ligje aq të mira sa në më të mirat në rajon. Nëse flasim me theks të veçantë edhe për ligjin e punës, po ashtu edhe ligjin për shërbysit civil, ka mjaft përparësi. Mirë po sa e gjejnë vetën këto femna, praktikisht atëherë është një temë tjetër. Kjo vjen për arsye se ato një pjesë e konsiderueshme e tyre nuk din t'i kërkojnë drejtat e tyre në punësim. Sa po bëhet fërshata dhe të të përmi me adresu ata, me kërku të drejta të tyre, në mënyrë që barazia gjinore të jetë drejt në përgjithsi? Tëmë të drejten, saj përket aspektit punësimit, në Kosovë në përgjithsi shoshnia civile pak ka punu në këtë drejtim. Ma shumë janë fokusu të qashtja edukimit, që është edhe ajo jetike dhe vjen si pjesë e saj. Mirë po, unë mendoj që për 17-18 vjetë sa është punu në Kosovë, ka tranzicion. Femnat në përgjithsi janë shkollu, por që këta ka nevoj me gjithë vetën në aspekt punësimit. E për këtë, shoqënia civile ka bu pak. Sa po përkron nga institucionet e vendit dhe të gratë i komuniteteve, me qenë se po thuaj se nuk është punu 17-18 vite, tash në tani sa është duke bërë që këto të gjejmë vetën sa më shumë edhe mënyrë që përfaqësimet jetë më i drejtë? Po, institucionet publike formalisht janë të hapura për gjithë qytetarët e Kosovës edhe thonë që lejohet. Mirë po, janë disa pengesa teknike, cilat pengesa të në fakt që... Pavarësisht që ligje i specifikon edhe sidomos 10% kuotat, ku ligje për shërbysit civil lejon 10% si pjesëmarrje të komuniteteve, gjitha komuniteteve në nivel qëndror, ndërsa në aspekt komunal, se cila komun, bas njëmrit banorve që ka,
pastaj komunitetet, tu i përfshi edhe femrat, kanë drejt me kërku një punësim. A kemi ndonjë statistikë se sa femra janë të punësuar posaçërisht nga rrallët e komunitetit në institucione qendrore dhe ato lokale? Statistika sakta për mi referu kësaj nuk kemi. Mirë po, ne i njohim, shumica mes veten jemi edhe dim që ky numër është ekstrem i vogël. Meshkujt ndoshta pak më shumë kanë pas mundësi në bazë të partive politike dhe pozita politike, mirë po, sa i përket punësimit edhe jetësimit të ligjit për shërbysit civil, atëherë të dy gjinit e kanë problem, jo vetëm femrat, po dhe meshkujt. Arsyeja është se deshta me spjegu pjesën teknike, është për shkak se nuk spjegohet edhe shumë mirë ndoshta në ligj, ose një pjesë tjetër thotë që është e qartë, po që nuk jetësohet. Sa i përket kuvendeve komunale, ose komunave konkretisht, atëherë nuk është bo një specifikim bas njumrit banorve që kanë ato komuna në proporcion me komunitete sa banojnë, me i punësu dhe me jetësu këtë ligjë. Gjithmonë e lojnë si një qashtje që duhet me kërku vetë, po faktikisht edhe duhet këto femna me kërku vetë. Unë mendoj që duhet të mbanë sa ma shumë fushat avokus edhe... Apo bon, a jenë të zhvillu këto aktivitetë në mënyrë që zërit edhe i femnës të ndëgjohet në Kosovë, po sa që është për e kemë fjallin për të komunitetet, me qenë se nuk po shumë aktivitete lidhë me vedicimin e grave apo të femnës në të komunitetet. Ka iniciativa nga organizatat e ndryshme, lokale dhe qëndrore, mirë po, thashtë dhe majra që kjo fushat ose këto aktivitete nuk janë edhe atë shumë të knaqme, për shkak se këta kanë nevoj për një vedisim pak ma të madhë. Në fakt, qëka duhet bërë në shoqëria civile bashkëpunim me nivellin qendror dhe ato lokale në njërë që të respektohet edhe ky ligji i 10% që dhe të që barazia gjinore edhe të këfemrat të ndodhë dhe të që të ponsohën, të arsimohën, mos të ndodhin edhe martesat e hershme. Mendoj që edhe shumica për tërë nuk janë edhe shumë të informuar. Ndodhë që konkurset, kur shpallën edhe rishpallën, të mos jenë të informuara një kategorie e femnave cilat vetëm janë të gatshme për punë ose për treg të punës, sepse nuk mund të them që jo të gjitha kanë nevoj për të përgatitën për treg të punës. Fatmirësisht, gjatë këtyre viteve ka femra që janë avancu dhe vetëm janë të gatshme edhe presin i punësim, kanë përfundu praktika dhe profesionale, tu përfshi institucionet e ndryshme, tu ka përfshi edhe gjykata, prokurori, apo ministrit të ndryshme, por edhe nga ato shkollat profesionale. Por ajo që ka duhet të bëhet është që sa ma shumë të informohen, edhe të mos krijohen disa punë ad hoc, po që duhet pak ma... të kijet pak ma shumë kujdes ndaj informimit. Të përfacus të komunitetet që përfacin zërën e komunitetet në Kosovë dhe vetë ata sa janë duke i respektuar gjinin femërore me pozitat politika apo jo politike? Pytje shumë e mirë. E di që gjithmonë politikantë, sidomos nga tri komunitetet, duke përfshi nga komuniteti Roma, Shkali dhe Egyptian, flasin mjaft në media, ose i bojnë shumë bujnë lidhje me këto, mirë po praktikisht shumë pak kemi pa përfaqësim politik të femrës. A ka tani përfaqësim politik të femrës? Shumë pak. Pak e heqë mu i me thonë. Dhe të heqë? Mirë po, është për të ardhë keqë, për shkak se këtu jo vetëm që nuk kanë guxim femrat, ajo dije që është një pjesë e femrave që ndoshta dhe nuk kanë guxim për shkak të ngjarjeve të fundit që po ndodhin edhe thjesht nuk e shohin veten të gatshme për me qenë ma mediatike, po unë i kisha inkurajuar të gjitha ato femra që e dojnë jetën publike,
edhe që mujnë me jap kontribut, të mos hezitojnë edhe të përfaqësojnë komunitetin e tyre. Faktikisht, shumë pak i përfshin edhe politikantët dhe ju japin hapsin shumë pak atyre, po shpresojmë që në të ardhmen ka me ndryshu kjo gjendje vitet e ardhme. Se për këtë martesave të hershme tek femnët, pse po ndodh kjo duhuri? Po, ndoshta është edhe tradit, është këthy si tradit e komuniteteve, po paka shumë edhe unë mendoj që është përmisu dukshëm kjo gjendje. Femrat kanë fillu me u vedisu. Këto vitet e fundit është rritë edhe numri i shkollimit të këtyre femrave, edhe po arrinë me sukses edhe me diplomu. Kjo është... Nivel që ndore kemë fjallën dhe të... Në përgjësi. Në përgjësi, po flasëm, sepse kemi disa raste që pëndodhe, martesat e hershme, pëndërprejet, shkolla, në fakt shoqëria civile, që farini duke bërë në këto hapa, mos me ndodhe këtu martesat e hershme tek femrat. Po, jo vetëm ne si organizat, po ka dhe mjaft organizata që punojnë këtë drejtim, edhe shojnë në bas të aktiviteteve të në vedisimi i femnes, veç ka fillu me u rritë. Kaqë. Cilat aktivitete jeni të ndërmor lidhur me rolin e gruas në fakt që në tardhmen këto femnat e jenë më të përfaqësuar se deri me tani, në fakt ju thëtë që nuk është edhe gjendje i aqë e knaqme. Po, mendoj që jenë disa aktivitete edhe kanë me ndimu. Jemi në hartim të një projektit, po shpresojmë që kemi me ja dalë, në lidhje me leadership, përfaqësimi i pozitës së femrës në vendimarrje, edhe ato duhen pak me u trajnu, edhe pastaj të shojmë ndërkohë i kyçne për institucione publike. Në fillim si punë praktike, pastaj me gjithë vetën edhe ato me ndonjë një punë. Ndodhë dhunat të kë familjet, kemi dhunë të komunitetë, po sa që është të famët? Ndonjë që kemi? Po, ku do në botë, ka dhunë, po uroj edhe shpresoj të mos jetë edhe shumë e dukshme, të komunitetet është pak ma e theksume, por rastet si raste edhe nuk e evidentohen shumë shpesh, ndoshta për shkak. A keni nëjë rast që me ndome neve? Bashkarisht edhe me teleshikusit tonë? Me ndoë, në një rast konkret, jo, nuk isha me ndoë, po që ka faktikisht, po nuk është edhe shumë, dhe më thonë, evidentume përshkak se shumica a femrave ngurrojnë, hezitojnë t'i bojnë publike dhe dhjetë këto janë raste shumë specifike që duhet me pasë shumë kujdes. Cilat jelë aktivitetet ashme për vedisimin e gruas në Kosovë, po sa qërësht të komunitetet? Po mendojmë tash disa aktivitetet dvogla, po që janë pragmatike për shëqnin tonë, në lidhje me promovimin e femnes, duke përshin në artizanate, në artë në përgjësi, piktur, skulptur, edhe shkrimë. Në fakt, po flasëm përsëri për punësimin, me shenë se ligji shërbimit civil, si është këtë legjë sa po funksionon në Kosovë edhe sa po gjenë zë batëshmëri, me shenë se jem të folë për gruan, dhe a kemi do një grua cila më të vërtet javlen të ti përmendet edhe emni, që është shambull për të tjere si që jeti në këtë rast. Në rrath parë ligje për shërbisit civil, jep mundësi komuniteteve pa dalim gjinie, por që nuk po gjenë zbatu shmëri, vjen nga faktorë të ndryshëm, duke fillu nga forma a konkurseve që shë ato paraqiten, janë për shambull deklarimi personal që tash është bo së fundëmi në komuna, ku, do më thonë, përveç që është komunitet, a i me u vetë deklaru. Mirë po, nuk ka ndo një mekanizëm që i monitoran ato, njërë që mos me u keqë përdor vendet e punës, edhe mos me u keqë përdor nga komunitetet tjera,
ose nga shumica. Kam fjallin për shembul, është hap vendi për komunitetin egjiptian apo Ashkali, edhe keq përdoret nga një komunitet krejt tjetër, apo edhe nga vet mazhoranca, edhe e zën vendin e punës duke e përdor kuotën. Nuk mund dhe me thonë që nuk ka mja, femra cilat nuk janë shkollu. Unë thash edhe ma herë që ka prej tune që kanë arritme i përfundu dhe studimet post-diplomike dhe që janë të gatshme për treg të punës, po që duhet jepet hapsir në institucione. Ne shpesh balafaqohemi edhe me një problem tjetër brenda komunave në për institucione publike, ku thonë që nuk ka vend pune dhe presim deri te pensionimi i stafit civil për me dasht me shtu numrin e punëtorve, për shkak që ka punëtor të mjaftushëm. Është edhe kjo pjesa tjetër që jo gjithmonë delin pa, po që neve po na kushton, si femra ose në përgjithësi si komunitet po na kushton. Përderi sa ekziston një kuot, atër kjo do të thotë që duhet të respektu, duhet të gjindet një form, një mekanizm, që me u zbatu, me u jetësu ajo. Por, për një arsye apo një tjetër, gjithmonë nuk po mundemi me i zbatu ato. Unë nuk din që ofse dikush për i komunitetit e ka përdor kuotën, nuk din që ofse ma shumë se 2 ose 3 vete kanë përdor këtë kuotë, saj për këtë ligjit për shërbysit civil, duke i përjashtu pozitat politike dhe ato që vinë. Po flasë vetëm për ligjë për shërbys civil. A diskriminohen komunitetet në Kosovë? Unë mendoj që ligjërisht, po dhe në përgjithsi praktikisht, kanë drejta shumë atë mdoja se sa në vendet tjera të rajonit, po që duhet akoma punë. Duhet akoma punë për mi jetësu këto ligje që janë donë. A ka diskriminohen? Nuk mund dhe me thonë me raste në përgjithsi shumë, po që raste konkrete ka. Ka, dhe thëtë në raste konkrete. Që ka presëm prej, në fakt prej bletës në të ardhmen, që gjitha këto probleme dhe që balafaqohen gratë e komunitetet në Kosovë, në mënyrë që ato në të ardhmen të kjenë diçka më letë? Do të mundohemi të përpilojmë projekte dhe të vendisojmë pozitën e femnes, të i vendisojmë femrat në mënyrë që pozita asaj të ndryshojë ndër vite, dhe po besojmë që kemi me ja dalë. Cili është mesazhi juaj për shikuesit të emisionit Familia këtu në televizion Vllapi? E posaçërisht për grat e komunitetit. Në përgjithësi dhe gjithë Kosovë. Në kësha sugjeru të gjitha femrat që sa më shumë të studiojnë dhe të shkojnë në profilet ku ata dëshirojnë, sepse me dë vërtet që është një knasi e madhe. Me japë kontribut. Falendit që ishe pjesë e emisionit Familia këtu në televizion Vllapi. Të dashur shikues, ne shkojmë me pak marketing dhe rikthehem përsëri në edicionin tonë të radhës me një mysafir të tjetër. Shikues të nderuar, përsëri po kthehem në edicionin Amelia këtu në televizionin Llapi me mysafirin tonë të ftuar për pjesën e dytë, është një këngëtar i cili vjen nga fushë Kosova, ai është Arment Shala, i njoftur me Novken Ami. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në televizionin Llapi. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Kohën e fundit ke lansuar një projekt lidhur me i cili quhet në fakt Zoja. Po. Masfori, faleminderit për ftesën edhe mundësin, këmë lansu sëvutin Zoja, dhe më thonë i fundit është Zoja, u pritë mirë prej publikut, është një cover, edhe u pritë mirë, në bashkën e, dhe më thonë, me Ask Jack, me Gjevat Airin, njëtjen ku Times Entertainment, edhe qështë. Në faktë, lidhur me Zojën, keni posta disa projektet të tjera të cilat i keni lansuar në këtë drejtëm. Si erdhe dhe të kjo Novk Ami, që ka do më thonë për shikuesit Ami? Ami është thjesht Novk, shkurtes. Që do më thonë? Thjesht emër Ami, a vëdemi shkurtes ashtu në logiku,
në thyrën, që shtë edhe në patë metë. Qka këtë deshë më në thonë me këtë spotin në cili është i shujtë është Zoja? Në cilat problematika i e fokusu në fakt? Zoja është një cover, është cover prej Rush, What They Want, ku paka shumë bos tekstit jo mënu me përshtat një zoj, në fakt, një zoj të cëd me qysh ajo del notën edhe qysh silën krejt rësoj edhe ajo qysh silët me tjerë. Në fakt, ke preke problematikat socialet e komuniteteve edhe me projektin që ke pos parasoj me vëmendja. Vëmendja. Po, tek vëmendja atë jë mënu me i cek problemet socialet cilat e preokupujnë komunitetin tonë, lodgjën ku jetujnë për gjithësi, do më thonë. Në fakt, cilat janë ato problemet që ti ke desht me i tregu për mes kësaj ti spoti? Problemet si që din krejt ashtu, dhe në shkollime, shkollime, tipa që dalin, fmi që dalin semafora, që lypin, dhe më thonë, këtu ku nuk ju jepet mundësi shumë komunitetit për me arrit diçka ma përpora, për mu zhvillu ku nuk kanë qasje shumë në qoqerin e gjerë, dhe më thonë, që është një tjetë. Apo më ndonë që jo të ndodhë kjo dhe të që mu inkuadrimi për të tjetë ma i madhë? Po, kjo është qëllimi, ku më bos teksteve dhe muzikës që bëj, më ndo ma mi socializu, mi inkuadru njerëzë, mi vetë titulli vëmendje është që me pos vëmendje ma shumë të këna. A jenë në shkolla, qka qëfar studion të si Armen? Studioj gazetarin, njëtën ku mira me punë vullnetore më organizohet të ndryshme. Cëla dhjenë ato punë që i bënë të në lojë ato ku bënën? Jëmë vullnetore të The Idas Partnership, njëtën ku këm qenë diritash të Balkan Sunflowers, ku munduna me ebë kontributin tem për fëmijët e komunitetit në lojë atë. Si që shumica e din që farulli ko, Balkan Sunflowers edhe tipi ku inkuadrimi në shkolla, në dimesën. A ke posë në bashkëpunim lidhur me do një këngëtar të estradës, në qënë se ke postu dy apo më tri ma shumë të më projekte në fakt, spote që i ki, cilat kanë, a ki bashkëpunim me në ikon tjetër? Shtu bashkëpunime, jo, po kështu më karo me bisedu me nejtë me ta e njullin punën tem, e dine pëlqenjë shumë punën tem, po në tarme nuk i dijet, tash, po presën mu me buna i bashkëpunim, se ditë qa. Me kënd do të bashkëpunim që në tarme, në njërë që... Nuk e di, ashtu, nuk kam në një cekt, ashtu që e menoj me buna i bashkëpunim me ta, po ma mërmenja që stilit tem që mu përshtotin në një... Qka bëno me dhe të të njëtën e përdiqme? A këndonë lojës, a i... Ashtu, nuk shkruj tekstët e shpija, ashtu edhe përvoj sanët dhe risot ma mërmenja që menoj që me dollë diçka e mirë, me publikun e i sanë, shkojnë që zoj kështu. Kështë ndihmo në lidhur me projektet e cilat ti i ke realizu disa dhe alo që pritë ti realizu? Ma herat në dy projektet vëmendjen edhe zujen e këm posë një ndimejës prej Black Creative, që ma kam bu sëputin të njëtën ku edhe në studio. Në projektin e dy të zoja prej Ask Jack, Gjeva Tahirit edhe ekipës ashtu. Cilat e në projektet e tua në Tarmen? Tarmen projektet e mija, kam u konë një bashkëpunem, që tash. Edhe pritit që më rana një avë, se dy mu publiku, tani është një solo vetë, apo tani është tim sociale, qështë. Do të të përmes këngëve, po mundosh që problematikat e komunitetive në Kosovë t'i paraqetë? Të pakten qashtu përmenej edhe që është synimi jem, basi tjerë, në fakt jenë të punu, organizatat punujnë shumë, po pse ju me dollë edhe dikush me një njërë tjetër. Në fakt të nuk i knoqën me përfacimin që përbohëtu në Kosovë, të rinjeve, ku përgjejmë vetë në rinia? Po, nuk ka që si jam vëqëna, bëdhen i knoqër. Kejtë Kosova nuk është i knoqës në me përvatësema, bëdhen. Edhe, që shta? Që
cili kesh me qenë mesajë ju të përshikus të emisionit Amelia këtu në televizion lope? Po, mesajë jam për rininë dhe në përgjithsinë Kosovës që mi ndije kontra të tëne edhe me bu ato që avdën qefi edhe me punu fort, për një men, me punu fort që në tardmen me arrit diçka edhe mu përmen gjithmonë për të mirë. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit Amelia këtu në televizion lope. Faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar të emisionit Amelia këtu në televizionin Llapi, ne ju falenderojmë që ishe bashkarisht të në kohën me neve. Natën e mirë dhe mirë u pafshëm në emisionet e tjera me radhë.